Më shumë se një vit pas nisjes së pandemisë, bota po përballet ende me krizën më të rëndë shëndetësore të dekadave të fundit, me 138 milion të prekur dhe 2.961.000 vdekje prej COVID-19. Ministri i Shëndetësisë Austrisë Rudolf Anschober dha dorëheqjen më herët nga pozita e tij duke theksuar se ndihet i raskapitur nga kjo luftë. Gjermania ndodhet në valën e tretë të pandemisë. Ekspertët gjerman theksojnë se së shpejti kapacitetet e shtretërve të trajtimit intensiv do të shfrytëzohen në maksimum. Ndërkohë Britania po shijon frytet e lockdownit të gjatë, ndërsa në Francë gjendja është tepër shqetësuese, pasi sistemi shëndetësor rrezikon kolapsin nga shtrimet në spital dhe së fundmi në këtë vend është zbuluar edhe një variant i ri. Edhe pranesh, Kosova dhe Maqedonia e Veriut po përjetojnë një val të tretë pandemie, ndërsa në Shqipëri situata duket më e qetë. Procesi i vaksinimit vazhdon në të gjithë vendin, ku numri pritet të shkojë sot në rreth 300 mijë doza të kryera në total. Edhe në Ministrinë e Shëndetësisë e pranojnë se situata është nën kontroll. Megjithatë, në një intervistë për Ora e Tiranës, zëvendës ministre e Shëndetësisë Eugena Tomini thotë se fushata elektorale e partive politike pritet të ndryshojë pas pak ditësh shifra dhe kurbën e infektimeve. Zëja Tomini, përshëndetje. Përshëndetje. Pak ditë më parë, Komisioni Teknik i Ekspertëve, ku edhe ju jeni pjesë, ndryshoi orën policore. Ndoshta kjo, zgjedhjet të cilat na presin në 25 prill, koha e ngrohtë, le të themi, e këtyre javëve të fundit, shohim baret janë plot. Në fundjavë kodrat e liçenit po ashtu kanë mbi popullime dhe kanë shumë njerëz. Pra edhe me një sy shumë të thjesht, e shikojmë që shpeshherë njerëzit nuk po i përdorin ndaj shumë maska, distancimi fizik nuk po respektohet. Si e shikoni ju këtë gjë? Absolutisht që pamërësisht që jemi në një trend të ullët të rasteve të konfirmuara, është vlerësuar dhe nga Komiteti Ekspertëve një situatë tillë për kundrejt një tendence në rënje, pamërësisht e qëndrushme, por që respektimi i masave, edhe pse vaksinimi masiv ka filluar në çdo qëndër masive dhe çdo qëndër shëndetësore, masa duan respektuar. Është parë dhe është vënë re një lloj shfrenimi përkundrejt përkrajjes së natyrës me kohën, grumbullimeve. Kafenet, baret nuk është se janë vetëm aktualisht, kanë qenë gjatë gjithë periudhës së pandemisë dhe edhe pse ndërgjegjësimi tek tuk apo deri diku i popullatës përkundrejt mbajtjes së maskës në ambientet e brendshme dhe të hapura, sigurisht sjell një shfrenim edhe vet pranvera edhe vet kushtet sjellin një lloj shfrenimi. Por mos harojmë që edhe popullata është lodhur përkundrejt respektimit rigoroz të masave. Por sigurisht që pandemia po na sprovon që këto masa duhet të respektohen. Dhe nëpërmjet jush unë i bëj thirrje popullatës që të shtrëngojmë ndërgjegjësimin ton individual. Është shumë e rëndësishme që të mbaj maskën dhe shihet që kjo dhe tendence, i vetëm maskën, por edhe distancimin. A i keni diskutuar ju midis ekspertëve të komitetit përsa i përket ndoshta një lehtësimi të më vonshëm, të më tejshëm të masave, apo ekziston akoma një skenar lockdowni i cili diskutohet në tavolinën tuaj? Aktualisht, situata, duhet themi që është një situatë qëndrushme. Vlerat dhe të dhënat për kësa i përket indikatorve bazë që ne monitorojmë, që është incidenca dyjavore, incidenca javore, numri rasteve të reja, rasteve që shtrohen në spital, po sigurisht dhe rastet të humbje jete, monitorohen në mënyrë dinamike. Dhe Komiteti i Ekspertëve e vlerëson këtë situatë çdo 14 ditë. Në situata që qoftë nëse kemi lehtësim akoma më të tepërt të situatës epidemiologjike, apo nëse kemi agravim të situatës epidemiologjike, sigurisht që këto masa ose do të lehtësohen më shumë, ose do të shtrëngohen. Sigurisht që jemi në këto nivele të vlerësimit, të lehtësimit masave dhe nuk jemi akoma për lehtësim apo për shtrëngim të tyre. E kuptoj. Duke parë takimet elektoraleve të ditëve të fundit, në fakt, duket sikur Covidi është zhdukur, le të themi. Si e shikoni ju situatën pas 25 prillit? Pra si e shihni ju ecurinë e pandemisë? E vlerësoj pyetjen tuaj dhe në kuadër të kësaj fushate të nxehtë, se sigurisht çdo vend ka dhe ato afinitetet për të krijuar mbështetjen politike edhe popullata shqiptare, sigurisht nuk bën përjashtim. Por ndërkohë, mos respektimi i distancimit fizik edhe i mbajtjes maskës, sigurisht që do na sjellë një transmetueshmëri. Dhe sipas të gjitha gjasave apo parashikimeve, mundet që në javët në vijim të kemi rritje të numrit të rasteve për vetë faktin e mos respektimit të masave të distancimit fizik
dhe mas mbajtjes së maskës në të gjitha ambientet ku ajo rekomandohet. Ne do të ndalim vetëm pak bisedën këtu, do të ndjekim disa vox pop me qytetarët dhe do të rikthehemi sërish. I kemi pyetur qytetarët në fakt për ndryshimin e orës policore dhe se sa po i respektojnë ato masa tani. Kur të rikthehemi sërish së bashku, do të ndalemi tek vaksinimi, tek rikthimi i studentëve në universitete, por qoftë edhe tek plazhet, dasmat e të tjerë. Shohim vox popet edhe rikthehemi përsëri së bashku. Mendoni se qytetarët po i zbatojnë mjaftueshëm rregullat anti-Covid? Jo. Disa po, disa jo. Po tani dihet, në gjithë botën jo ne që vuajm çik na mungesa kulturës. Po. Po, e shikoj. Mosha ime i respekton më mirë, ta të rinë sikur në qikë më pak më duket. Ne jemi shqiptarë, në natyrë jemi liberal. Dhe kështu që... Me zi e presin këtë lirin të dalim pak. E mira ishte këtë gjithë i zbatonin. I përket ndryshimit të orës policore, si pas gjykimit të uaj, a ishte i nevojshëm? I nevojshëm, thëmë, për mendimin tim i nevojshëm. Po normal. Mirë bë. Ishte e nevojshëm. Të rinjtë e kërkonin më shumë. Ne mosha tonë mbyllemi në shtëpi shpejt më shpejt se kishim problem, po të rinjtë e kërkonin. Shumë i nevojshëm. Po. Ishte e nevojshëm se rinia se për ne, jo? Për rinin, për fëmijët. A keni bërë vaksinë? Sa po e bëra? Jo. Jo. Po shkoj. Jo akoma. Jo, sepse jam me didimerin shumë të lartë dhe po mjekohem. Pasi të arrinë nivelin e caktuar, do ta bëj edhe unë vaksinë. Tani sa u vaksinuam? Po. Sa po u vaksinuam? Po përsa i përket pushimeve, a keni bërë ndonjë plan, do pushoni këtë verë? Po, do pushojmë, sa të vi vera do iki koronavirusi. Po, në mend e kemi plot. Po. Ku do shkoni? Këtu brenda vendit. Po, si zakonisht. Unë gjithmonë shkoj me pushime, se kam menduar. Kismet. Sigurisht. Përsa unë do iki në Amerikë të vajza. Pushime, ku kemi lek për pushime, ne pensionista. Përgjithë qytetarëve janë gjithmonë nga më të ndryshmet, por le të ndalemi tek vaksinimi, siç e thash edhe pak më parë. Njerëzit, qytetarët kanë krijuar ndoshta edhe një lloj mosbesimi, ka shumë informacion. AstraZeneca u diskutua për pjesën e mpikëse së gjakut, tani Johnson & Johnson në SBA po ashtu të vaksinuarit ka shfaqur mpikësjen e gjakut. Çfarë do të mendojmë pikërisht për vaksinën që po vaksinojnë qytetarët në masë që është vaksina kineze? Situata e pandemisë na paraqiti një tablo tjetër të hartimit apo të krijimit të vaksinave në treg. Ndërkohë një situatë pandemie që të gjithëve i gjunjëzoi dhe ndërkohë gjithë strukturat shëndetësore në mbar botën u gjendën përpara përgjegjësive dhe ndërkohë dhe sektori i vaksinimit bëri një përshpejtim ose një ngritje në shkallë të përshpejtuar të shkencës së krijimit të vaksinave, dhe ndërkohë vaksinat janë aktualisht në situatë emergjence. Pra, të gjithë llojet e vaksinave, pavarësisht që janë një kategori është kineze, ruse apo Pfizer, Moderna, sigurisht që kanë synimin në uljen e vdekshmërisë dhe uljen e formave të rënda. Histori nga më të ndryshmet që lidhen apo kanë gjasa që lidhen me pas aplikimit të vaksinës apo ngjarje që ndodhin, sigurisht që nuk ndodhin vetëm për vaksinat që janë aktuale të COVID-19, por mbas çdo vaksine sigurisht që ka dhe efekte anësore, të cilat mund të jenë minimale deri nga ato më serioze. Po sigurisht që është një sistem i tërë i monitorimit të efekteve pas vaksinës dhe që monitoron çdo efekt anësor serioz. Por populata duhet jetë e sigurt në aplikimin e vaksinës kineze, meqense ju morët shëmbullin e vaksinës kineze, e sigurt dhe mbi efektin e saj, sepse të gjitha vaksinat aktuale që janë në aplikim në populatën mbar botërore, synojnë në dy objektiva, në uljen e vdekshmërisë dhe uljen e formave të rënda. Derisa dhe vaksina kineze i ka këto pritshmëri, sigurisht që duhet kemi besim të aplikojmë në grup moshat që është rekomanduar të aplikohet. Shqipëria ka finalizuar së fundmi një marrëveshje për blerjen e dozave të vaksinës ruse Sputnik 5. E keni menduar se kush do të vaksinohet me këtë vaksinë? Aktualisht ne jemi futur në grupet siç janë të hemodializuarit, personat që kanë smundje kancerogene ose tumorale, të cilat janë të riaktivizuara ose të gjallëruara aktualisht. Pra janë grupe risku që do të përshkallëzohen dhe do të përvijojnë me vaksinimin edhe të Sputnik. Ndërkohë, përpara se ne ta mbyllim, unë do doja që t'ju bëja disa pyetje më konkrete, duke qenë që ju jeni pjesë e komitetit të ekspertëve, edhe si një mjeke epidemiologe në profesion. Të flasim pak për studentët, për rikthimin e tyre në universitete.
Sigurisht që studentët kanë bërë kërkesë dhe kanë qenë shumë insistues përkundrejt kalimit në auditore. Sigurisht që pandemia ka gjetur një mënyrë alternative të komunikimit pedagogut me studentin, apo edhe në sistemin para-universitar, kur kemi pasur kombinimin e skenarit të tretë. Por sigurisht jemi ende errët për të diskutuar kthimin e studentëve në auditore, për vetë faktin edhe të realizimit të orëve të seminarit apo të leksioneve në grupi me shumë të mëdha brenda një ambienti të mbyllur. Pra, gjithsesi do gjykohet situata në dinamik dhe do arrim në vlerësime të mëtejshme, por në një situatë të dytë jo aktualisht. E kuptoj. Vera është shumë pranë. A do të kemi plazh, le të themi, normal të qetë si gjithmonë apo do të bëjmë plazh me maska? Parashikohet që deri në fund të majit gjysmë milion shqiptar të jenë vaksinuar. Ndërkohë brenda grupeve të shërbimeve kritike parashikohet që të vaksinohen edhe operatorët e shërbimit turistik, personeli i tyre. Dhe do jetë një lehtësim dhe një avantazh i jashtëzakonshëm edhe përkundrejt zhvillimit të turizmit dhe funksionimit të tij në kohë reale këtë vit, ndryshe nga sigurisht që ndryshe nga 2019-a, por shpresojmë që të jemi ndryshe edhe nga 2020-a. Aktualisht përvijon i njëjti protokoll që ka përvijuar dhe vjet përkundrejt turizmit dhe të qënurit në familjen e ngushtë, për të mos mbajtur maskën në ambientet e arktimit ose të plazhit, të orëve të plazhit. Deri në momentin kur filloi sezoni turistik, sigurisht që mund të rishikohet edhe protokolli dhe mund të rivendosen ose të rigjikohen nga komiteti ekspertëve masa të tjera. Do të doja që të ndaleshim edhe pak tek një pjesë tjetër me shumë interes për qytetarët që janë dasmat. Besoj që edhe ju pyesni pafund se çfarë do të ndodhë me dasmat, a do të bëhen këtë verë, sigurisht me masat anti-Covid, absolutisht. Aktualisht përvijon urdhri mbi grumbullime masive deri në 10 individ. Maskat sigurisht që kanë një element tjetër po prap vlerësues për nga ana epidemiologjike që kanë shumë energji, shprehin shumë aktivitet kryesisht me muzikë, aktivitet me djersitje, me këngë. Janë disa element që favorizojnë të qenurit më afër. Distancimin fizik mund ta mbajmë vetëm në tavolinë ose në ambientet ku ne qëndrojmë, në restorante, por kemi një aktivitet të shprehur gjatë arktimit dhe ndërkohë derisa pabet e natës apo diskot janë të mbyllura, sigurisht që nuk është e afërt hapja e restoranteve për realizimin e dasmave dhe të aktiviteteve të këtij lloji. UEFA po bën maksimumin që të sigurojë të paktën 10 stadiume për të gjithë tifozët për të parë kampionatin evropian. Në Shqipëri, kur mendohet të jetë dita që të gjithë tifozët edhe futboll dashësit, le të themi, të rikthehen në stadium? Jemi akoma herët për të gjykuar, për të bërë ndeshje futbolli me tifozë. Aktualisht nuk është gjykuar që mund të hapen aktivitete të tilla dhe të kemi praninë e tifozëve. Sigurisht që duke qenë një imunizim më masiv dhe parashikohet ndoshta e pranvera e vitit tjetër, tremujori tjetër i 2022-shit, sigurisht që parashikojmë ndoshta edhe një imunitet të tufës. Shpresojmë që deri atëherë aktivitetet jetësore por edhe kulturore të kalojnë në nivelin e duhur. Përmbyllja e saj sigurisht për mbar botën është pak larg. Dhe ndërkohë, duke parë që edhe niveli i mutacioneve nuk është nivel të ulët përsa i përket karakteristikave të koronavirusit, por ka mutacione që tashmë po të tregojnë edhe agresivitet, si që jemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht me mutacione që janë më agresive. Prandaj themi që jemi akoma herët për gjykuar drejt fundit pandemisë, po gjithsesi vaksina dhe mbajtja dhe respektimi i masave besoj që do t'a zbehin transmetueshmërinë dhe virusit në popullat. Zonja Tomine, unë ju falenderoj shumë për intervistën e që ishte pjesë e Orës Tiranës. Faleminderit ju. Miqtë Ora Tiranës, e mbyllim kështu këtë episod. Faleminderit që na ndoqët deri në fund. Bashkë shihemi në takimin e radhës. Deri atëherë, kujdesuni për veten. Mirupafshim.